dashur miq, sot do të flasim pak rreth jetës së profetit Ismail, djalit të parë të babait të profetëve Ibrahimit alayhiselam. Ai lindi në Palestinë në një familje të lartë, por një familje që kishte kaluar shumë sprova të vështira. Me lindjen e tij, familjes së Ibrahimit alayhiselam i shtohet edhe një sprovë, sprova e hijretit drejt një vendi të shkretë dhe të pabanueshëm. Allahu e urdhëroi Ibrahimin alayhiselam që bashkë me gruan dhe djalin e vetëm të sapo lindur, ti dërgonte drejt shkretirës në qytetin e sotëm të Mekës, pra në Arabinë Saudite. Dhe kështu, Haxheri, bashkë me Ismailin e vogël, ishin të parët njerëz që pas qindra vitesh filluan të banonin në mes të shkretirës e thatë. Por bindja e tyre e fortë ndaj zbatimit të urdhrit të Zotit, edhe pse ishte shumë i vështirë, bëri që Allahu Teala t'i gëzoi ata dhe të sjell jetën në mes të shkretirës. Nën këmbë dhe foshnjës Ismail, filloi të buronte ujë zemzem. Burim për cilin profeti ynë i dashur thotë se Zoti e mëshiroi nënën e Ismailit, nëse nuk do të kishte nxituar, duke ndaluar me dorë burimin e zemzemit, do të vërshonte si lum. Ndërkohë Ibrahimi alayhiselam vinte shpesh nga Palestina ku ai banonte dhe e vizitonte Haxherin bashkë me djalin e tij. Një ditë shikon një ëndër sikur duhej ta bënte kurban djalin e tij. Pasi e kupton që është një sprovë tjetër nga Zoti për të dhe për familjen e tij, e merr djalin dhe i thot: "O djali im, un kam parë në ëndër që të pres ty. Çka mendon?" Ismaili tha: "O baba im, veproj atë që të është urdhëruar. Inshallah mua do të më gjejsh prej të durueshmëve." Ja, pra kjo ishte përgjigja një fëmije të mbar, i cili ishte rritur me këshilla dhe një babaj profet dhe një nënë të devotshme, që i dorëzoi totalisht urdhrit hyjnor ashtu si prindrit e tij dikur. Ky ishte Ismaili alayhiselam, i cili edhe pse në moshë të vogël i bëi shembull të gjithë të rinjve se si duhet të bindesh urdhrit hyjnor, edhe nëse në fund qëndron vdekja. Pasi Allahu e pa bindjen e tyre, i dërgoi një dash nga qielli si mrekulli për t'i përgëzuar ndaj sprovës që kishin kaluar me sukses. Kurban ky që neve sot duhet të na kujtojë bindjen e këtyre dy profetëve të mëdhej që i treguan vullnetit hyjnor. Më pas Ismaili alayhiselam martohet dhe fillon një jetë familjare normale, ku shpesh herë i vinte për vizitë edhe babai. Në një nga këto vizita dhe radhës, ku tashmë Ibrahimi ishte shumë i vjetër në mosh, merr urdhër nga Zoti që të rindërtoj edhe një herë qabën e madhnushme në themelet që kishte ndërtuar babai i njerëzimit, Ademi alayhiselam. Ibrahimi alayhiselam, profeti i cili që në mosh të re kishte filluar përpjekjet kundër idhujtarisë dhe statujave të tyre, tashmë Zoti e kishte urdhëruar që të rindërtoj qabën, pikën referuese që njerëzimit praktikonte besimin e pastër monoteist deri në ditën e kiametit. Të gjithë gurët që u ndërtua qabeja kanë kaluar nëpërmjet duarve të Ismailit alayhiselam, i cili transportonte duke ia dhënë babait dhe ai ndërtonte muret. Menjëherë pas ndërtimit të saj, haxhi u bë farz besimtarve të asaj kohë. Adhurim ky që e risjell edhe një herë profeti ynë i dashur pas i dhujtarisë që kishte rënë njerëzimi për gjatë një kohë. Pas vdekjes së Ibrahimit, ai u bë profet për popullin e Mekës, popujt e tjerë rreth saj dhe për popullin e Jemenit. Si çdo profet tjetër, edhe ai i ftoi njerëzit të adhuronin vetëm Allahun e Madhëruar. Thot Zoti në Kur'an: "Ai urdhëronte popullin e vet me faljen e namazit dhe me zakatin, dhe Zoti ishte i kënaqur prej tij, pa çka se një pjesë i besuan e një pjesë jo." Pasi arriti në moshë të thyer dhe kuptoi se po i afrohej vdekja, nga Jemeni shkon në Palestinë dhe viziton varrin e babait. Më pas shkon në Sham për të vizituar vllajin e tij Isakun alayhiselam, i cili po ashtu ishte profet i Zotit për atë popull. Pastaj Ismaili alayhiselam rikthehet edhe një herë në Mekë, bën haxhin e tij të fundit dhe ndron jetë në atë vend të bekuar. Të nderuar miq, trashëgimia që ka lënë për ne sot profeti Ismail alayhiselam është uji i Zemzemit, i cili buroi nën këmbët e tij. Shtëpia e Zotit, qabja e bandhushme, që u ndërtua me gurët që ai mblodhi dhe i transportoi me duart e tij.
adhurimi I haxhit, I cili u bë obligim pas ndërtimit të qabës. Dhe mbi të gjitha, profeti ynë i dashur, Muhamedi a.s. është pasardhës I ti. Allahu na mundsoft besim të pastër, bindje të fort dhe dorëzim total ndaj urdhrit hyjnor, ashtu si të profetit Ismail a.s.